ushtari amerikan që u mbajt peng në Afganistan për gati 5 vjet, u dërguar në një spital ushtarak amerikan në Landstuhl të Gjermanisë. Mjekët do të vlerësojnë gjendjen e tij për t'i dhënë kurat e nevojshme. Presidenti Obama niset sot për një udhëtim 4 ditor në Evropë me vizita në Poloni, Belgjikë dhe Francë. Turneu i udhëheqësit amerikan në Evropë vjen në një kohë kur Rusia ka ndërmarr veprime kërcënuese ndaj Ukrainës. Administrata amerikane po bën të njohura kufizime të gjëra për paksimin e sasisë së çlirimit të karbonit nga komplekset e energjisë në Shtetet e Bashkuara. Plani është për shkurtimin e gazit karbonik me 1/3 brenda 15 vjetëve. Departamenti I Thesarit thotë se 77.000 banka të huaja kanë rënë dakord të japin informacion në lidhje me klientët e tyre që kanë llogari në Shtetet e Bashkuara, si pjesë e masave kundër evazionit fiskal.